në Korç, ku shpresojmë të jetë pak më freskët se në Tiranë, për të parë se si është atmosfera atje, kam kolegun Gjensir Shkëmbi. Gjensir, përshëndes. Isha duke folur me një korçar, me një mikun tim për sa i përket futbollit dhe ishte duke më thënë pikërisht që ne korçarët ndryshe nga vitet e tjera këtë vit duhet të kritikohemi sepse qoftë nga ana institucionale, po qoftë edhe nga ana e patriotizmit qytetar, të dyja mungojnë. Po bëj një ecje me lejen tënde, mos më leje Gjensil. Përse ma tha pikërisht? Mos më leje. Ti e ke lejen në xhep, kështu që vazhdo. Atëherë, pikërisht ka një mungesë të fanzonit, në fakt paksa me ironi po e them këtë për Bashkinë e Korçës, akoma nuk i kanë hequr këto figurat e karnavaleve, këto piktura të karnavaleve, edhe kanë arruar që të paktën minimumit kishin vendosur nga një flamur për të ndjerë të shpirtin e patriotizmit dhe nuk ka përveç Pogradecit të pesta qytete tjera si Korça, si Maliqi, si Kolonja, si Devolli, si Pusteci, nuk e din nëse harova dikë, 5 nga 6 qytetet e Shqipërisë kanë mungesë të fanzoneve përveç Pogradecit. Dhe vetmja që mund të shohësh është pikërisht ja këto lokale të cilat mund të kenë vendosur flamurin shqiptar dhe kaq. Pra, ka një mungesë të organizimit nga ana e Bashkisë së Korçës. Ata janë brenda në lokale dhe janë duke konsumuar kafe dhe normalisht nuk duat të vezdis, por do përpiqem. I lëm për të jenë qetë, po. Sini, a jeni mirë? Jo. Sini, a do fitojmë sot apo do humbim? Jemi live për Euronews-in. Si mendon? Barazim. Barazim? Por nuk na duhet barazimi, them, na duhet fitore. Po mirë, fitore. Ha? Ti je realist, ti kërkon barazimin. Zotri? Barazim? Fitore? Si të duash ti. Si të duash ti. Shefi na i ka fitore, po tash. Shefi na i ka fitore. E vështirë. Okay. E kemi mundësinë për të fituar me atë grup lojtarësh? Mundësinë e kemi të tërë, ora. Me tre ekipe, po. Varet të shformi janë. Ndeshja e fundit me Italinë, të la një shije të mirë. Po shumë mirë, Italia është Itali. Ne aqe kemi kapacitetin. Po isha duke i thënë, jemi live në Euronews dhe isha duke i thënë Thimi Samardzhiut, speakerit, që këtu në Korçë nuk ka një fan zone, ndryshe nga Pogradeci apo ndryshe nga Tirana nuk ka një fan zone, një vend ku mbledhen tifozët. Mendojnë që kjo është një kritik me vend për ta thënë? Kjo varet nga klani, se i kritikovi klani, nuk lejovi klani i thënë. Okej, faleminderit. Shumë faleminderit. Dezil, nuk po bëjmë pra... por Po, shoj, pra fakt kjo është një kritik. Edhe Elbasani nuk kishte një fan zonë të tillë. Dhe kolega Lira Xheli ngritet një dishelsim. Ja, vetëm këto se po, disa qytete nuk kanë fan zonë. Vetëm pjesa Po Xhensin, se ka një shpudje sinjali, lutem Xhensin, gjeni vend stabël, sepse për shkak të vitit ka një shpudje sinjalit. Xhensin, duke u ndalur tek ndeshja sot, doja nga ty një parashikim Xhensin. Isha duke lexuar. Më thuaj pak. Për para parashikimit, isha duke lexuar mediat kroate, me sa duket kanë base burime brënda në komptarën e tyre për mbrasat e UEFA, edhe të gjoja pak më parë kur po thoja që nuk ka dalë ende formacioni, është vërtet që nuk ka dalë formacioni zyrtar, po të paktën si pas mediave kroate, bëhet me dije që ky për 99% ky do të jetë formacioni sot i Shqipërisë, ku në port do të jetë Strakosha, nga rati të Rukhysa, Jajeti, Gjimshiti dhe Mitaj, në mes fush Aslani, Laçi dhe Ramadani, ndërkohë që në sulm është lënë jashtë Broja, duke vendosur në sulm Hasanin, Manajin edhe Bajram, Amin, shënuesin e golit më të shpejt në Euro 2024, ndërkohë që si pas përsëri mediave kroate, Silvinho këtë herë do të preferoj përballë kroatërve skemën 4-3-3, ndërkohë që me atë çka pak në por i kujtoj, Laçi do të jetë në vend të Seferit, në qëse mos gaboj, nga hera e kaluar dhe Manaj i bje tjetë në vend të Brojës. Të pak të në kështu thonë mediat kroate, ndërkohë që mund të ma përsëri të shetë njërë pëjtën, sepse isha duke lezuar se i ka marrë gjithë kolegëve gazetarë në përrethe nga një parashikim, doja edhe një parashikim nga ty. Po është problem se nga njerë... Problem e diun, se tishe e leta jo. Se jemi realist... jo, po problemi është që në qofse jemi realist, mund të paraqykohemi. Si realist, mendoj që një rezultat 1-1 nuk do të ishte zhgënjyese. Si tifozi Shqipërisë edhe shqiptar, një 2-0 absolutisht nuk na bënte keq. Midis tyre të dyjave, midis tifozit dhe realistit, unë preferoj të jem tifozi, sepse nuk të bën keq në fund të ditës në qofse je tifoz. Kështu që një 2-0 për Shqipërinë, përsëri me një gol të Bajramit, nga ana tjetër nuk e di pse, por kam një mendim
besim se këtë herë goli do të vinë nga mbrojtja për shkak të mënyrës edhe se si po luante herën e fundit Shqipëria me ato kundrasulme, pra ishte duke i lejuar në disa momente Italinë që të çante në disa kanale, në disa zona edhe pristen pas që të lodheshin italianët të kundërsulmonte, mbase Laçi i cili është në vend të Seferit, i cili herën e fundit linte për dëshiruar, qoftë edhe UEFA në fakt në daljen e saj zyrtare me 3.8 i dha notën Seferi, ndaj mendoj që Laçi do të jetë një vendosje e dur. Në rastet paktën sipas mediave kroate do të jetë ai vërtet formacioni i saktë dhe zyrtari. Laçi do të jetë do të bëj punë me pasat në krah e normalisht që mendoj që Bajrami dhe Laçi apo qoftë edhe një tjetër mbrojtës mund të shënoj gol nga ana e Shqipërisë dhe preferoj 2-0. Të paktën kjo është rezultati që unë kërkoj dhe mendoj. Gjithsesi kam shumë faleminderit për këtë raportim dhe për këtë parashikim. Të uroj një ditë mbarë dhe me fitore. Dhe